Në vitin 2013, kryeministri i atëhershëm Nikola Gruevski mlodhi biznesmenët në një vend për të mbledhur donacione për ndërtimin e një kishe në qendër të Shkupit. Në video shihet biznesmen dhe antar të partisë të cilët japin para për fondacionin Shëncar Konstantini. Leja për ndërtimin e kishës Konstantini dhe Elena ishte dhe në vitin 2012, dërsa dy vite më vonë, kur edhe fondacionin mlodhi parat, filluan punimet. Kanë kaluar pothuaj se 5 vjet, kisha nuk është përfunduar, ndërsa punimet ka koqë janë ndërprer. Qytetarët shprehen të revoltuar për gjendjen në të cilën është lënë kisha. Treba që da se napravi dosega, to a mislam. Ne treba tolku vreme da stoj. Crkvata e preubava, mnogu stranci doajat, ja snimat, na čim se dopaja. Pa ne mnogu pre mnogu. Ta ne je prete napravena mnogu odamna. Само не знам, владата не дава пари, веројатно. Е, ви кажаме на работа, јас сум граден инженер. Добри инвестиции, добар проект, брзо се гради. Нема инвестиции, лош проект, долго се гради. Парите се битни и изведувачите се битни. Тоа е тоа. А не е битно дали е црква, зграда, джамија. Да требаше джамија да се градеше, ќе ја направија за 2 месеци, бидејќи ќе донираа пари. Луѓето. А овде кај се пари, бе? Por, pse u ndërprejnë punimet, ku shkuan parat të cilat u mblodhën? Nga VMRO DPMN, thonë se vetëm e kanë mbështetur iniciativën për mbledhjen e mjeteve, dhe se nuk dinë më shumë. Në kohën e qeverisjes së VMRO DPMN është ndërtuar shumë për dallim nga sot. Po ndoshta janë mbledhur mjete, por VMRO DPMN nuk i ka mbledhur donacionet, por vetëm ka dhënë mbështetje për një gjë të tillë humane siç është ndërtimi i kishës. Ajo që bie në sy është se në listën e donatorëve për ndërtimin e kishës janë edhe institucione shtetërore, madje edhe vetë kompania Beton Shkup, e cila ishte angazhuar për ndërtimin e kishës, ka dhënë 2.770.000 denar. Pyetëm në qytetin e Shkupit, por nga atje topin e hedhin te Kisha Ortodokse e Maqedonisë, duke thënë se ata e kanë pasur në pronësi fondacionin. Kontaktuam edhe me kompaninë e cila kishte përsi për ndërtimin e kishës Beton Shkup, por nuk deshën të flasin, na thanë të pyesim investitorin se përse janë ndërprerë punimet. Tentuam të kontaktojmë edhe me kryetarin e këtij fondacioni, por telefoni i tij nuk ka qasje. Ndryshe nga viti 2012 deri në vitin 2015, nga donacionet u mblodhën 2.044.357 euro, por përse kisha nuk u përfundua, ende nuk dihet.